Rjetet sociale ditën e sotme janë diçka e pandashme e rutinës son, por gjithashtu e dim se përveç të mirave kanë edhe anën negative që ndikojnë në shëndetin ton mendor. Shpesh personazhet e njohur kanë dalë publikisht dhe kanë folur për këtë tematikë, madje shumë prej tyre edhe janë zhdukur përkohësisht nga ato. Një gjë të tillë ka bërë edhe Getinjo së fundmi, ku ka lajmëruar se do të largohet nga rjeti i tij social për shkak se po kalon një periudhë depresioni. Përshëndetje njerëz të dashur, uroj të jeni mirë. Unë do të largohem nga rjetet sociale për arsye personale. Kam një fazë depresioni dhe më duhet të jem pak larg këtyre aplikacioneve. Ju duaj qëndroni pozitiv, ka shkruar Getinjo në Insta Story. Ndërkohë, përpos kësaj situate, në rjetu përfoli dhe se ai dhe Vivien Thano i dhan fund lidhjes. Këtë temë ka prekur pakës Geti në statusin e tij në Instagram, ku le të kuptojmë që i kanë dhënë pak kohë njëri tjetrit. Sa i përket lidhjes me Vivien, s'ka të bëjë me këtë punë. Thjesht kam nevojë të ri vetëm dhe të bëj një pushim nga të gjitha gjërat. Dashuri ka përfunduar reperin.